E jemi këtu pran pianos, të gjithë afër pianos, të gjithë maturant. E sa mirë është të ndjesh maturant. Bilen nga nostalgia që t'je maturant, dikur e kam këndu një kang. Hej, maturant. E sante jemi bashtu, jemi me maturantët e shkollës. Me një emër shumë të madhë, shkollës të madhe, e të dashur, simbol, emblem të krye qytetit e kemi. E qërem, qabe! I kemi këtu edhe profesor të nderuar, i kemi këtu. Ashtë mirë të ashtë jashtë kangën maturant, atmosferën maturant. Faleminderit, je bo simbol, ka përplot gjithandej këngë të maturantëve. Çfarë maturantët? Çfarë më shumë keni këndu këtë vit? Këto këngë të maturantëve? Ha, kush na flet? Kush na thot? A nuk flasin çështu, veç këndojnë to? A flet profesor? Po mirë, hajde, aja këto afer, aja. Çfarë keni këndu këtë vit më shumë? Ai këndoni ato këngë ditë e të mos gjillu e na bish gollë me ndarruve. Jo, zakonisht gjitha zhandrët i kemi këndu. Nëse e ke fjallin për mbrojmjet maturës, kemi pas dhe më thonë të gjitha zhandrë, kemi pas këngë popullore, po ashtu edhe DJ. Kështu që i kemi pas disa për mbledhje. Mbrojmje bukur, jeni knaq? Shumë bukur, nuk përshkruat me fjallin. A kështu i përsërit prap? Po, gjithësësi.
Mirë, kush ka qenë frontmeni, këngëtari i parë? Kanë e keni pasë për matur? Profesorin Mahmud Ferratin. A Mahmudin? Cilin e falenderojmë shumë. E falenderojmë shumë, në mërë të gjithë shkollës, se me të vërtet e ka bërë një atmosferë shumë bukur. Aha, a i keni edhe ata, i keni do lider zakonisht maturantët që knojnë ata? Probendin e kemi pasë? Jo, mendoj do lider, flash kështu, këngëtar, kori shkollës, këngëtar. Jo, dyja këndoni, apo? Qa do një me na këndu të qatë bukur? Ha, a këndon ti? Jo. Jo? Jo. A ndë gjon? Po. A ndë gjon, mirë, a valzan? Po, pa tjetër. E, mirë shumë. E, atër, qa do një me na këndu? Ha, teze, qa do më këndu? Sonte do të këndojmë një këngë prej Agim të Jecit. Po? Është qaj gitarja ime, e kemi përgatit edhe për programin e shkollës. Vendimin e profesorit, shpresoj t'ju pëlqejë edhe juve. Okej, hajde ofrohemi, e kemi maestro Benin këtu. Hajde maestro, qaj gitarja ime ishte, a? Dishka me qajt, ne? Masi fundi vitit. Qaj gitarja ime, një këngë për dashuri, jo një këngë kareje, po një elegji, po një elegji. Lëshoj e zërin të, ku do letje hoj, do shta dikullar, ajo më dëgjon, ajo më dëgjon. Mua më haroj, tjetrin për qafoj, bukurin e saj, tjetri e shioj. Mua më haroj, tjetrin për qafoj, qaj gitarja ime, son të mos pusho, për mua s'ka je, vetëm ti bajtoj, vetëm ti bajtoj. Mua më haroj, tjetri për qafoj, mua më haroj, tjetri për qafoj, bukurin e saj, tjetri e shioj. Bukurin e saj, tjetri e shioj. Profesor Gjimshit, falinderit shumë që jemi ne, sigurisht do nëmi përshëndet në zonë sa tu, apo? A i në kontë mirë? Na i falinderit për ftesën, ju uroj sukses edhe në punën e juaj, por sidomos fundi i vitit përshëndetet ma sinqerta dhe ma të forta i kam për maturantet. Si zakonisht e kanë qenë të mirë, u shifën tash me këtë kongë, kështu kanë qenë edhe në shkollë dhe në mësime. Edhe në mësime. Aja japim profesorit tjetër ndërruar mikrofonin, falinderit. Profesor, a ju kanë dëgju? Gjithmonë. A kanë mësu? Gjithmonë. A jeni lumtur për atë volumin e dhansëve të mirë që i keni? Pa tjetër. Na ime pa me dhe më herët profesorin Rëgjep, i këtëri kështë e të dhe të ca vite, thë, edhe ishte shumë i këthjelet, ishte shumë i sinqert, ashtu jemi edhe ne. Sepse punojmë gjithmonë me të rinj, me këta djemë dhe vasha, edhe ne gjithmonë mbetemi të rinj. Pa marrë parasysh se jemi thinjur nga pak shto, në shpirt, mbetemi të rinj, sepse punojmë një gjeneratë të re. Okej, tashti, shumë faleminderit që jeni bashkë me ne sonte, pak një copës, një pjesë nga jeta maturantëve, nga mbrëmja maturantëve, janë mujtë e maturantëve, gjithdo vit nga përsëritet kjo, ka pak ndarje, ka pak lot, ka pak gzim, ka pak këng, ka pak... Kapak, cili është akordi? Maturan, o maturan,
edhe kjo nato nato maturan, o maturan, mosatoris na bashko. Maturan, o maturan, edhe kjo nat po nashkon, maturan, o maturan, mashtatoris në bashkon. Me shumë duar të rëkitje, shumë falinderit që ishim e ne, shumë falinderit Mahmud. Kalojmë në një moment tjetër, në ndurë tërkitje tuaja sigurisht. A zonja zotri, jeta jonë ishte vështirë për vite, dekada, për shekuj e mileniume. Si kishim organet tona, si kishim njerëzit tanë, ata që na dalin zotë për herë. Mos ta bëj shumë serioze. Sonte vjen njëri nga menagjerët tanë, menagjeri ju një dashur, që për vitet tëra uropat me ne artistët shqiptarë. Zonja zotri, për ju, për ne, për të gjithë, zotri Avni Selimi! Mirëseerdhe. Mirëseerdhe. Unë në karikën tënde. Mirëseerdhe, Avni. Mirëseerdhe. Si je? Mirë. Tu e 15 vjetë jetu hargju kohë, energji edhe men me neve artistëve. A është mirë? Mirë është. Mirë është. Këtë jave festum, 15 vjetorin e punës tuaj. Avni Selimi për dryshe është menagjeri ynë, menagjeri i shumë artistëve, edhe jimi, jam shumë nderuar për këtë gjë, i shumë artistëve në projektet e tyre, në programet e tyre, sidomos në Europë, po edhe më gjë, në gjithë botën shqiptare. Prej ka ideja, Avni? Ideja ishte një takim i rastishëm me këngëtarin Salim Arifin, po? Si në përshëndes, përpus që e falimderoj, ka njerë edhe thamë, që kam boni që imështinë në këtë punë, po. Nuk je pendu, sigurisht, a? Jo, faktikisht jo. A ndjesh i lumtur, apo gjys? Jo, i lumtur, jam që, si të qoftë, kur t'i kishë këta njerëz, kur t'punesh me artistat e estrades. A është të vështirë? A është të vështirë. Jo, nuk është të vështirë, është shumë e mirë, në punu me ta. Një numëri madhi artistve janë thjesht në menagjimin tuaj? Po, nuk më i me thonë me numra. Se shumë janë? Janë shumë. I përmenën këtë në shta... Se di është punë me Sabri Fizullahu. Sabri Fizullahu. Që kena jemë do të mbeshe kena. Ikonë e muzikës. Po është Sinan Hoxha. E muzikës shqiptare. Dhe jo vetëm. Po Sinan Hoxha është Naim Abazi, jo. Mirje Braha. Ashtë... A ti numrajën e pjatë? Po janë artistët e joj. Humoristët të kulukat. Me ditë Sofia që i e këtu. Jo, më si të rego se... Për ndizet, kallët, krejt. Po, e din se që ka e gjonë. A e din që ka e gjonë, a? Se me rëpa? E rëpë e ne kam pak matë hullë, sonë të... A sonë të matë hullë? Mirë, ajo kam i marrë veshë dhe kam i marrë, po... Vërtet, 15 vjetë, 15 vjetë punë, shumë koncerte, shumë rëndë. Si organizonë, e ke kontaktin me diskotekat, me organizatorët, gjithandejnë për Evropë, edhe në Amerikë? Edhe në Amerikë, po. Ashtë të vërtit, une kam marveshe me artistat. Për dryshe, gjitho prënare din se ku do të morin tu për me kontaktu një artist. Një numëri madhë e din, apo po thuj se të gjithë? Të gjithë, thuj se të gjithë, gati, po. Me kontaktu këta këngëtar, du të kontaktos Avni Selimi, menagjerin e tyre. A përfit... Që? Menagjer, ku është mëromja? Bromja... Milionja e milion bidita, o, zame, da, o... Bromja është, kur për realizojmë këtë emision, është mesi javës. Kur shkon emisioni, veç jemi në Bromje. Edhe Avniu dhe e kemi maru festën e Avniu. Mirë për... Të mërkura, apo rënira, pse? Së këmë, me hongër mishë, nuk o... Na e mina kontë është ku për vështëre. Por e kanol, kjerë ku për shkon, ju gjullu, për së gjolla, e të këllu, të kopi. E hëngë në gjysh t'ljopë, me t'ljopë a vështë dikom. Po njëri shnosh edhe hëngë, t'i bati hëngë. Ja, ja, vesh pak. Njëri shëndosh që që kem njërë shëndeshëm edhe kina njërë shnosh. Unë jam e shëndeshme kurse ju dujeni të shnosh.
Dhe më dhonë një s'kini bo analiza se ti del bile ti, ti. Kjo del shumë njërë me sta regulloj mikrofonin. Veshin e ka kesë mikrofonin. A jo se. Veshin e ka shumë njërë. E preke ti, ti e preke. U pa shazrotin ja. Po kjo s'len, ku të ofrohet kjo, kjo prish diqka. S'len ven pa ishti hun. Për najmë se të toma shumë e prish është ma mirë. Pse? A? Pse? Ma që njeriu që vesh në regj, vesh regullon gjëra. A më një qështë je, që unë ta qesëm e se i respektojnë, ata se je ju unë në ti nuk dhe më thonë që s'ta qesëm. Që po dridhen durt, a? E ke hongër amanetin. Ja, po rrinë ali, vëllaj pineve. A po rrinë me ali. A ta qesë një kafe, a më një. Me ta qitë një kafe, që duhet me jek tavlinit që qështë dhe ta më një ja. A ti nuk donë, a? Vërtet nuk e pin kafe, a më një. Ja, për ta Premishit jo. Qysh bën bëj avnia? A? Pashamishin. Pashaqit. Bën avnia, be pashamishin e kitë sigurt. Bën be në hollë të këndush, dje që jesë është e vërdet. Në si përsa. A? E, je kërri për ca katej. A dhe përsa dhe të rrëp mana? A, je veç. A mos për heku shkurit? E kena dhe sekrete për tash nami kalzu këtë abrin. A jo, e? Po për se mervesh. A jetë je knashur në bashkëpunimin me avnia? Fërt. Fërt, avnia, tash bomi masërjet, zërën dërë menagjeret, më sëm tash me bëhen të reklam tjerve, për me të vërtet avnia përveç që e njëri mirë. Shumë është gjalli mirë, shumë njëri mirë, është shumë korrekt, edhe dhe me thonë, shtin avnia në dorë, po kryje. Mramje sa dush, ti du të me flajtë në ditën, se mramje të natë, kemi përnu e këtë në. Kërgjë, kërgjë, më smujtë me qurë mramjet, me rëmë banes, me flajtë me ta. Bo, a ki në i rasë veçant me Sofien, që të diqka të veçantë? Veçantët po mujna mirë përmerë për publikën se kena shumë shumë. Pa i sa fëtë i ko kënë telefon me bom mi qitu në shumë. Shumë është e bukur ajo kur do në me rehë me rëpë që kërë të rinë më mbulu. A kur du me rehë apo që e kom rehë? A që e ke rehë në vërtet në fa? Po veç fshisa rrimë në gjoshtë më në gjestani. Jalëshova, ha? Jalëshova, për një janë dirë gjumin. Mas njëna e shumë në banjes, kalzej. E lobin, kalzej. Si se loshën në banjo më u? A, lobin, kalzej jam, lab kalzej. Lab o pop njerin. A, a lobin. A, nuk është labin o t'gashi, lab o pop njerin. Po, lab o pop kofja është taj. Kofja, mirë. A, më ne, që shpën t'jesh? Shumë mirë. A? Shumë mirë. A, në shkri që shumë unë jeshtë mirë? Po. Po, që në të honë të ka, po që bëllë, pra në të veqit ka që ja kësha, klam, Se niva në kalzej dhe mihria, që që pëtëm? Po? Kur përveç kë njëri, po? Ti shumë përki problem me mihrin. Po pëse? Se përmret dhe i dhëtë natës të mu të rahen në për, për lëkollin në për, në për mishna në për. Menageri e donë Kosovën, donë me shiju, me vizitu, lokalet të bukura. E dhe Kosovën, a e konë mitë revisht në tona? Mas jetë në Kosovën. Jo, se më konë, s'kom posko. A ti që e donë Kosovën, e konë anë, ja? Jo, me kej shiken. A me konë? Edhe shkojnë ashtë dhe javë. A për i bërtet Zeneli? Jo, Zeneli kënej ka Prishtina është. A Zeneli kënej ka Prishtina. Qatë e pare të mërë? Mirë, a pare të mërëmis me ti donë, a? Po, nërmën. Këra qatë përqindja më sara. Po, i kitë unë të përqindja. E mirë, shpëtimit, shpëtimit, molerit, a e shabot njëtën. Po, gëm, gëm një omë shpëtimin, gëm. Po? Unë Gjermani. Po? I kish pa dollë kuft, atje një farë si i thot, as diqka. Rot bashk me tonë, shtrat, kishë me shku në koncert. Tha, a për hëllë ti mu pasua unë, tha shenë hëllë ti. Zvisër ka qenë, zvisër. Zvisër, në falë. Hini mu lonë, edhe menja ti që u lo knoqë, kur ka dollë. I rrëdhë ke gjakë, një në ka unë. Si me plagus. O, zëtë, u që këta botë të keshë. Shuj? Po? Kërstiti diçka që të. Allah, ty koza shpesh kërset për mas? A, një ma mirë me të kërstit të ju, se si të një, më që më njërë anë. A, nuk për të njërë anë, vëllo, veç po presim. Ty edhe të shoj me të pedin me qatë shoj. Me qka? Me naun e shoj. Jo! Pë! A ki naun të shoj? A këput një naim! A? A këput një njërë të shoj me qëtë? Jo, që kjo nuk putët. A ki naun? Edukata jote. Këput e veç njërë për këm shef. Po e këpusim, haj s'ka problem, po. A, më një f***. A keno i rast të vështirë se mbrëmjet tona tu i prit këngëtarët, kohë pa kohë, aeroplanat, probleme udhëtimi, e kështu në i rast të vështirë, në i moment te për të vështirë të në përvojën tonë? Ka ndodhë një rast njëra, ku një këngëtarë, për jetë si këtë dhejmë një Blero, këngëtari Blero, po? Edhe ishëm bisetëm një pronartë një lokalit në Zvicër, edhe gjatë që sej periudhi, këmë thonë Blero, që do atë ki më konë Zvicër, po nuk është definitive. Po, ta sarojnë deri në fund, ta vendosin, merre me vesh, ta bëjmë marrveshjen. Ai ka shkuar, ka rezervuar biletën, ka marrë biletën edhe del në raport, atë shtunë më thotë, më çonon në shambanis, tunet, më thotë tani, kush del më vit në raport, i tham, ku të shku? Thotë, çish, më thotë, ai garo po bana? Thotë, po të ku?
Sot jam sot në Zvicër, thash, atë nuk qesa në Zvicër. A jam sot në Makumba? A jam sot në Makumba në Zvicër, thash, më rdjoj thash, sa kum konfirmu ty. Edhe çatu jam një shumë kesh, kupton se kam shumë marrë në Zvicër, më kthim. Bashkëpunimi i mirë. Po bashkëpunimi i mirë që kemi bashkëtor si bashkëtor. Jo vetëm me Vlerën, por me gjithë artistët që bashkëpunoj kam. Po me Sabriun, se Sabri është i veçantë. Gjarët e Sabrit janë të jashtëzakonshme. Sabri e kam zemër. Zemër. Zemër e kam Sabrit. Ashtë i jashtë zakonshëm, avni ta ho zemrën. A je ka një shpiri dhe të avnush bukerush. Bukerush, e bukur kjo, Po e mirë shumë. Mirë, rastet bukura sigurisht pa fond, publik shumë, që të jenë falenderu sigurisht edhe artistët, po dhe njerëzit që u kjo ofru, mbrëmjet veçanta me artistë shumë të me... Zdo javë ke shumë mbrëmja, a ketë shtirë, a në kohën artistët, jam këtu, s'kam rris, ka dalë në pritë, s'ka... Pa i ka në kisa. Kanë kesa, kur vjen njerëzit. Qështë i menagjëm? I menagjëm, për shumë, merë pranore që një hotel, thotë nuk pas ka wifi, dhe po dalë për i këtu, i të përshkëm një hotel tjetër. Po apet, si do që ofte gjëna një zgjidhje. Gjëmë dhe zgjidhje. Plane shumë, sigurisht? Plane shumë, falënderoj Labinot Gashin, moderatorin e televizionistin, Opop Labin, e cili e ka organizu një befasi për mu, që në nishëm në bashkë, gjithë, ku ka pas shumë ftyra publike. Ka qenë një mbrëmje fantastike, vërtet jemi knasë të gjithë. Emocion i papërshkueshëm. 15 vjetë, shalom dhe 150 vjetë, me artistet, me kangen, me të bukurën, me... Shko që nuk di që shmë ju fajmë dërën ndryshë ati dhe nësës. A ke vrejtje në skenën muzikore si realizohet? Jo, në këngëtarët në po, ka shumë improvizime. Ne i quim koncerte, në realitet kemi shumë pa koncerte. Ose farës, kemi koncerte, kemi mbrami. Diskotekash, kafeterish, dasma, shka koncerte edhe në Kosovë. Do të ishte mirë të bëshin koncerte si që i bëjnë, ju jetoni vetë në botën përëndimore, koncerte të tipit, ala Beyoncé, ala... Jennifer Lopez, Allah. Unë po vdes për diaspor, koncertet janë thjesht çdo weekend, apo kupton. Edhe çdo lokal ku ka artista, lokalet janë të mbushura plotë për plot. Avni, je i shquar fjalë pak përveç që bën be pasha që të mes, po? Në realitet fjalë pak e po. Ajo ka qenë veç ka ardhur kështu. Rasisht, ka. Duhi një argument ma i fuqishëm. E ju e keni marrë pak ma afër zemrës, se den, avni mishi. A di që të falenderoj shumë në emër të gjithë artistëve për punën që bën, për përkushtimin, edhe për mburojen që bën për ne. Sepse, du të thëmë, ne artistët shqiptarë, e sidomos këta të Kosovës, jashtë Shqipërie, kemi qenë si jetima për vitet tana. Vërtet s'na ka mbrojt kërkush, për kështë kujdes kërkush për ne, në mënyrë stihike të improvizuar. Kështu që ty të shumë të falimderit që je pranesh, jemi ne, edhe shumë falimderit që ishe në këte javë në përvjetorin tënë, edhe shumë përvjetor të tjerë. Falimderit dhe për juve që ma të një bërë fesë. Falimderit shumë. Shumë falimderit. Ishtë Avni Selimi, menageri ju, ja ha zemër në domë si Sabriu. Shumë falimderit, 5 i 4.